I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak thotë se shpreson se në takimin e së enjtes në Bruksel mes kryenegociatorit nga Kosova Besnik Bislimi dhe atij nga Serbia Peter Petković do të arrin të gjejnë një zgjidhje për çështjen e dinarit. Të hënën prita në Bruksel kryenegociatorët e Kosovës, të dyja palët patën mundësinë të shpjegojnë idetë dhe qëndrimet e tyre. Në fund konkluduam se do të nevojitet një takim tjetër. Të dy palët do të kthehen në Bruksel këtë javë dhe shpresoj se do të jemi në gjendje të kapërcejmë diferencën e mbetur të enjten, shkruan Lajçak në një reagim në rrjetet sociale.